Të gjithë punonjësit e zjarfikësve që u angazhuan për shuarjen e zjarreve gjatë muajve të verës do të marrin shpërblim nga bashkitë, aty ku intensiteti i zjarreve ka qenë më i lartë. Në 16 bashki do jepen 2 paga mujore shpërblim, ndërsa në 44 të tjera do të shpërndahet nga një pagë. Përmes rishikimit të buxhetit të bërë pak ditë më parë, jepen 1.546.000 euro transfert për bashkitë e vendit për dhënien e shpërblimit, pa përfshirë këtu Tiranën, e cila ka të ardhurat të mëdha për të mbuluar shpenzime të tilla. Në relacion nuk theksohen se cilat janë 16 bashkitë që shpërndajnë nga 2 paga shpërblim për zjarfikësit, por specifikohen vetëm fonde totale për secilat prej tyre. Nga ky fond i vënë në dispozicion të pushtetit vendor më shumë para shkojnë për Librazhin dhe Maliqin me nga rreth 94.000 euro, ndjekur nga Vlora 93.000 euro, më pas është Finiqi me 69.000 euro. Jo të gjitha bashkitë u prekën nga zjarret në vend, por për shuarjen e tyre angazhuan thuajse të gjitha forcat zjarfikse, të cilat kanë lëvizur në zonat më shumë problematike për t'u bashkuar grupeve lokale. Sipas të dhënave nga sistemi evropian për zjarret në pyje gjatë këtij viti në Shqipëri u dogjën mbi 59.000 hektar pyje, ndërkohë që vjet për të gjithë vitin u dogjën në total 46.000 hektar. Për përfshirje në betejën me zjarret, qeveria shpërbleu dhe forcat e armatosura, Agjencinë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, si dhe Policinë e Shtetit.